Mirë, do të dalim në këtë moment te Meri Gelç Xhemollarin, drejtuesi i qendresës qytetare. Përshëndetje, kënaqësi të kem në këtë komunikim. Shëndetje Armela, faleminderit për ftesën. Ju personalisht si qendresa qytetare jeni marrë vazhdimisht përgjatë gjithë viteve të fundit me problematika që kanë të bëjnë me cilësinë e arsimit në universitete, cilësinë e mësimdhënies, problemit të menaxhimit të financave dhe kështu me radhë. Çfarë tregon një raport i tillë? Sa i rëndësishëm është ai për të parë realisht gjendjen në cilën ndodhet universitetet shqiptare, po si të sigurisht më i rëndësishmi nga të gjitha dhe ndoshta që do të ishte më i miri Universiteti i Tiranës, që do duhet ishte më i miri. Në fakt Armela, ky është një rankim serioz i realizuar nga një kompani serioze, Webometers e bën çdo vit këtë matje të rankimit të universiteteve, sigurisht që universitetet tona rankohen në fund, por duhet të theksojmë që është Universiteti i Tiranës ai që ka mundur të hyjë në rankim, pasi universitetet e tjera në Shqipëri nuk kanë mundur as të klasifikohen në këtë rankim, as të hyjnë fare, domethënë në këtë rankim, as të merren parasysh në këtë rankim, pasi nuk plotësojnë kriteret apo kushtet kryesore të cilat janë në të cilat bazohet ky rankim, që janë ndërkombëtarizimi i universiteteve publike, pra se sa lidhje kanë universitetet tona me universitetet tjera në botë, dhe kjo për çudi është edhe një nga flamujt me të cilat qeveria jonë kohët e fundit ka dalë hapur, është edhe një nga premtimet e fushatës të zgjedhjeve të 25 prillit, pra ndërkombëtarizimi i universiteteve, dhe kjo është kriter kryesor që merret parasysh në këtë rankim. Janë punimet shkencore dhe cilësia e diplomave të cilat ofrohen nga këto universitete, sigurisht edhe stafi akademik apo arritjet që ka stafi akademik, titujt që ata kanë dhe se sa citohen këta akademik. Si bëhen?